që mjaft interesante që gjen tek data analysis është edhe vegla sampling, ku me këtë vegël kemi mundësi që prej një serie të numrave t'i nxjerrim disa. Është vegël e mirë nëse dëshirojmë që ta bëjmë ndonjë anketë apo nëse dëshirojmë që ta dërgojmë ndonjë reklamë me anë të SMS-it. Në shembullin tonë kemi vendosur disa numra të telefonit dhe dëshirojmë që nga kjo listë t'i marrim 5 numra. Pasi që kemi vendosur numrat në tabelë e kemi hapur funksionin, atëherë vetëm na mbetet që t'i mbushim fushat. Tek fusha input range do ta zgjedhim rangun e celulave, pra pse prej ku do t'i marrim informatat. Rangun e celulave kemi prej celulës A2 deri tek celula A21. Pastaj do të shkojmë tek pjesa sampling method, do të zgjedhim numrat të rastësishëm random, number of samples, sa numra dëshirojmë që të shohim, do të zgjedhim 5 numra, si dhe tek pjesa output range, do të zgjedhim vendin se ku dëshirojmë që të fillojnë që të shfaqen këto rezultate, që të jetë këtu qelula C1. Pasi që klikojmë në butonin OK, atëherë do të kemi edhe 5 numra të rastësishëm që janë zerë nga kjo listë.